Është duke personi, është duke kaluar në sy të gjithë personat me cilët kishte përplasje të ashpra Ervis Martinaj. Në fakt duhet theksuar se përplasjet e Martinajt ishin të shumta. Ai është njohur si mbreti i lojrave të fatit dhe ka patur probleme të forta sa i përket këtij aktiviteti. Mbas kishte një përplasje të fortë me grupin Duka ose klani Duka siç njihet ndryshe, që kishte kulmuar edhe me tentativën e Dukve për të vrarë Ervis Martinajin dhe më pas ekzekutuar mikun e tij të ngushtë Santiago Malko. Një tjetër përplasje Ervis Martinaj të është gjithashtu me familjen Reçi, ku vra ish punonjës i policisë Gjelar Reçi për shkak të përplasjeve, dhe këtu në fakt hyn edhe Indri Doklja, i cili është i martuar me njërën nga vajzat e familjes Reçi. Dhe këto përplasje janë duke u kaluar në sit, sigurisht ka edhe probleme të tjera. Janë të paktën 110 persona të dyshuar në përgjim, janë kqyrur me kujdes dhe sekuestruar kamerat e sigurisë të disa hoteleve dhe ambienteve të njohura, jo vetëm në Durrës, në Vlorë, Pezë, Tiranë, Fushkruj, por edhe në Fushkuqe, si dhe në zonën e Kulbinit, dhe sikur se thash, në vetëm 2 kamera sigurie shfaqet Ervis Martinaj, vetëm 3 apo 4 ditë përpara se familja të denonconte edhe zhdukjen e tij. Po babai Martinaj, çfarë ka deklaruar? Çështja duke ju referuar faktit se këtu në vend Mustafa Martinaj është marrë në pyetje pas denoncimi që bëri vllai i tij Faik Martinaj për humbjen e kontakteve me të shumë kërkuarin 40 vjeçar. Ai ka deklaruar se kontaktet me birin i ka humbur në datën 9 gusht në orën 19:30. Ai ka ngritur dyshime të forta se i përfshirë në këtë histori është Indri Doklja, nisur nga deklarime që ka dhënë i penduar i drejtësisë Nureddin Dumani, dhe ka kërkuar që të hetohet në këtë pistë. Ai pretendon, edhe pse nuk jep shpjegime të detajuara, se djalit mund t'i ketë ndodhur diçka e keqe, pra një ngjarje e rëndë, nga ora 17:30 e mbrëmjes së 9 gushtit deri në orën 22, të paktën këto deklarime e jep. Por nga ana tjetër, prokuroria nuk e ka fokusuar hetimin vetëm tek përplasjet me Servis Martinajt dhe Indrit Dokles, sepse për këtë të fundit, sipas dëshmisë së Nureddin Dumanit, Martinaj kishte paguar një shumë ose kishte premtuar një shumë prej 5000 euros për ta eliminuar, ndonse atentati nuk u realizua nga ana e Nureddin Dumanit. Por nga ana tjetër, sikur se thash, janë duke u parë të gjitha përplasjet e Ervis Martinaj. Duhet thënë që ai kishte një sër përplasje, është dyshuar më herët për ngjarje të rënda kriminale, sikur se ishte Ervis Doçi, një emër shumë i njohur që u ekzekutua në vitin 2013 për shkak të përplasjeve, dhe dyshimet në atë kohë ran pikërisht me Ervis Martinaj. Ka dhe të tjera histori ku ai është i përfshirë, pra duke qenë se ka përplasje të forta me shumë grupe kriminale, pa diskutim që prokuroria është fokusuar në gjitha këto pika. Megjithatë, familja ka ngritur grishtin akuzës ndaj Indrit Dokles dhe mbetet për të parë nga hetimi se çfarë do të rezultojë. A është vrarë vërtet Ervis Martinaj, pra rrëmbyer dhe vrarë Ervis Martinaj, apo është një skenim i bërë nga ky fundit për t'u shpëtuar kundërshtarëve dhe kërkimeve të policisë, ndonse duhet thënë që me arrestimin e jeton Lamit, agjenti i forcës së posaçme operacionale rezulton se vetë segmentet policisë ndihmonin dhe përkrahnin atë mbase kundrejt pagesës. Kjo mbetet për t'u sqaruar nga hetimet. Është një çështje shumë komplekse, sepse Ervis Martinaj u denoncua për humbje të kontakteve me familjen pikërisht kur policia ishte duke kryer 10 operacione për kapjen e tij dhe në gjitha kishte dështuar. Jeton Lami mund të jetë qesi i kasafortës për ta orientuar policinë dhe prokurorinë për të mësuar për ato çfarë ka ndodhur realisht me Ervis Martinaj. Ngjarja është sigurisht shumë komplekse. Në këto momente që ne flasim, një grup i posaçëm i hetimit është duke kryer kqyrje dhe kontrole në 2 ambiente të njohura në kryeqytet, me shpresën për të patur në një imazh të fundit të Martinajt përpara se ai të humbiste kontaktet. Nuk dimë nëse këto kontrole do të japin një rezultat që mund të shërbejë këtij hetimi. Po Indrit Dokle, çfarë ka deklaruar? Duhet theksuar se ditën e sotme përmes burimeve zyrtare, News 24 ka mësuar se në lidhje me këtë ngjarje është marrë në pyetje 4 ditë më parë edhe Indri Dokle, ishi dënuar me burim të përjetshëm aktualisht në liri me kusht. Ai ka mohuar kategorikisht të ketë konflikte dhe të ketë gisht në historinë me Ervis Martinaj. Ai ka dhënë një alibi të plot dhe të qartë, duke pretenduar se gjatë ditëve që prokuroria dyshon se Ervis Martinaj është dukur, ai ka qenë në ambientet monitoruara nga kamerat e sigurisë dhe me dëshmitar të shumtë. Megjithatë, prokuroria nuk përjashton asnjë emër si të përfshirë në ngjarjen, pra në këtë mister
që mbulon fatin e të shumë kërkuarit 40 vjeçarit Ervis Martinaj, që sikur se thashu bëi njohur si mbreti lorave të fatit e më pas kulmoi në përplasjet e tij me grupe të ndryshme kriminale. Ervis Martinaj ka humbur një numër të lartë të personave të tij që e mbështesin, që nga Santiago Malko, Eri Gersmia, si Can Kariqi, më pas ju ekzekutua në korrik të këtij viti kushëriri i tij Brillant Martinaj, gjithashtu i dyshuar për disa ngjarje të rënda kriminale, si dhe dy miqtë e tij, Besmir Hoxha dhe Dikler Vata. Një tjetër i besuar Ervis Martinit është zhdukur, u qellua më pas, por nuk u eliminua Yll Ibrahimi, pra ka patur një morin ngjarje të rënda kriminale dhe në një farë mënyre duke se grupet kriminale kundërshtare që janë të paktën 5 të tilla, e kishin vënë Ervis Martinaj në shënjestër, me kushtin për ta eliminuar ato për shkak të përplasjeve. Prokuroria, duke patur kaq shumë përplasje të Ervis Martinet me grupe tjera kriminale, thotë se do t'i mbaj në vëzhgim dhe është duke përgjuar e vëzhguar të gjitha ta dhe mendohet, po ka vetëm një mënyrë për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje përmes një të penduari. A do t'jetë jeton lami një person i cili do t'hap gojën dhe do t'rrofehet për prokurorin për të gjitha lëvizjet që pati së fundmi me Ervis Martinaj dhe cili ishte kontakti fundit i shumë kërkuarit që mund të çojë prokurorin për të hedhur dritë edhe mbi atë se çfarë ka ndodhur me 40 vjeçarin. Ai Charles, Prodi, faleminderit.